Si që tash në fjallën e paraqitjes programit që rrisë son, ne nuk do të kundërpërgjigjemi me formatin e vjetër tradicional më fletrufeve të konferencave të shtypit të opozitës. Është një format që e ka mbushur me kohë dhe e ka ndërtuar në fakt ka kohë kupën e durimit popullit. Me akuza dhe me kundër akuza, shpoti dhe kundër shpoti, një politik për politik, e cila ta nevërit vetë politikën, ndërkohë që politika nuk ka lindur si një mollë ekskluzive sherrje mes politikanëve, po si e vetëm mundësi që qenit njerëzore të bëjnë së bashku për të mirën e shoqërisë, gjëra të cilat të vetmuar nuk kanë se si i bëjnë dot. Ne kemi vetëm 4 vjet në dispozicion për të bërë gjërat, për të cilat shqiptarët u bën shumicë për të na mbështetur ne për të tretën herë radhasi, siç nuk janë bërë kurrë më parë. Prandaj nuk mundem nuk duhet të çojmë dëm jo asnjë ditë, po asnjë orë, duke u marrë me elagu se lagu me opozitën. Qeveria e re do të ketë në funksion plot në pak ditë në vijim një faqe të saj të re online, ku do të kemi dhe një rubrikë të dedikuar për informimin e publikut mbi çdo akuzë, denoncim apo pretendim me interes publik. Në atë rubrikë, secili dhe secila për jush do përgjigjet me shkrim dhe me përgjegjësi individuale dhe institucionale për vërtetësinë e informacionit që do t'jap. Kush besoi që nuk do të ndodhë, po si do qoftë, nuk do të thotë vërtetën, do të marrë pastaj mbi vete dhe përgjegjësitë morale, politike, institucionale, e po tjetër rasti dhe ligjore, nëse kohë do të provojë të kundërtën lidhur me akuzën, denoncimin, pretendimin. Në mbledhje parë të një kabineti të ri, unë jap një porosi që nuk ndryshon. Ministri nuk bësh vetë të bënë kryeministri, por vendin nuk ta mbaj unë, do ta mbash vetë. Kjo vlen për punën, po dhe për moralin institucional, dhe natyrisht kjo vlen dhe për dyshemen ku shkel. Dyshemia e qeverisë është ligji. Jashtë perimetrit saj ka vetëm pasarela, drasash të kalbura. Dhe kush shkel në dras kalbur, punën e ka me organet ligjzbatuese. Jo me mua, as për qeverin, as për partinë. Kjo është porosia ime dhe unë duhet të jeni të sigurt, do t'ju mbështes pa asnjë kursim në përpjekjen e secilit për jush për të arritur objektivat e përbashkëta. Do t'ju mbroj publikisht pa asnjë rezervë përballë çdo agresioni dhe kundërshtarit progresit që duam të sjellim bashkërisht. Do t'ju ruaj edhe shpinën nga çdo erë kundër jush që mund të fryjë për shkak detyrës brenda shtëpisë sot përbashkë. Por edhe një herë, as mua, as Partinë Socialiste, nuk do të ketë mbrapa kush do të hedhë qoftë një hap jashtë dyshemes ligjit. Familja ime nuk ka asnjë lidhje me punën e shtetit. Ju kërkoj juve të marrni larg familjet tuaja nga dyert e zyrës së shtetit, nga fondet publike dhe nga kërkesat e tretëve, qofshin kushërinj, krysh apo miq, për favorët sa do të vogla. Nga llafet dhe nga akuzat nuk do të shpëtoni kurrë, edhe sikur të mbyllen në kull, si ose kuka, dhe të flini vetëm gjumë. Por e drejta dhe e vërteta, mundi dhe puna janë ato që vlejnë dhe janë ato që mbeten. Të tjera t'i merë që të gjitha era e arresës. Prandaj përqendrohuni në punë, punoni pa u lodhur dhe pa i bërë hile as punës dhe as kujt, mos u shpërqendroni nga agresionet e padenja, nga sulmet e padrejta, nga fashethemet e pabaza. Mësoni me idenë që sa më shumë të përpiqeni, aq më shumë do të goditeni dhe do të përfliteni. Këtë nuk e ndryshoni dot, nëse besoni tek ajo që bëni dhe jeni gati të bëni atë që besoni. Dhe e fundit, por në fakt më e rëndësishme, e këtyre pikave të rëndësishme, është etika në marrëdhënie me qytetarët, me njerëzit e këtij vendi, me ata që na kanë bërë nderin më të madh në jetë, duke na dhënë privilegjin e jashtëzakonshëm, të udhëheqim atë dëm tonë. Natyrisht nuk kam çfarë flas për etikën e secilit apo të secilit për jush si njerëz në raport me njerëzit. Do më dukej një predikim i tepërt, sepse as që dua ta mendoj dhe ju më pastaj ta diskutoj, që dhe mund mos e keni parasysh se çfarë korrektese duhet t'ju karakterizojë. Fjalën kam për etikën institucionale të ministrive dhe institucioneve të varësisë në marrëdhëniet me qytetarët. Sinqerisht, nuk më intereson
asnjë reform, asnjë program, asnjë projekt, asnjë investim, asnjë shpenzim, asnjë rrugë, asnjë kanalizim. Dhe nuk do të pranoj dot asnjë justifikim përpara imperativit të cilësisë së marrëdhënies së kësaj qeverie me çdo qytetar të kësaj republike, me çdo njeri të zakonshëm, i bardh, i zi, i majt, i djat, i ri, i moshuar, Shqipëria, Shqipëris, që troket në derën tonë për të qarë një hall, për të zgjidhur një problem, për të ankuar për një çështje të cilën me ligj dhe me zakon i takon qeverisë, na takon të gjithëve ne këtu dhe zinxhirit ekzekutiv të qeverisë në territor që ta trajtojmë. Kjo derë është platforma e bashkëqeverisjes, Shqipëria që duam, .al, e cila do tjetë dhe vendimi i parë i kësaj qeverie sot, për ta çuar në kuvend duke kthyer në ligj për të gjithë. Me përmbajtjen e projekt ligjit të cilin e kemi gati dhe ku kemi adresuar të gjithë bagazhin e eksperiencës dhe mësimet marra nga funksionimi i platformës gjatë mandatit dytë, mbase do zgjatemi në pjesën tjetër. Por një gjë është me rëndësi duhet shumë qartë në këtë fjalë të hyrjes zyrtarisht në mandatin e tretë dhe në sy të opinionit publik. Marrëdhëniet institucionale me publikun në këtë shtet nuk mund të jenë opsionale. As çështje fakultative vullnetësh ndryshme personale. Do një ministër kujdeset për to, nuk do një tjetër ato ngjecin. Do një shef zyre marrëdhënies me publikun, zyra ju përgjigjet qytetarëve, s'do një shef tjetër zyre, njerëzit s'marrin përgjigje. Do një drejtor në një institucion, qytetarët trajtohen mirë, s'do një drejtor, qytetarët keq trajtohen. Kjo do të jetë një marrëdhënie detyruese e përpikt moralisht dhe ligjërisht. Siç lini çdo gjë për të shkuar në parlament, kur ju kërkon një interpelancë një grup deputetësh, duhet lini çdo gjë tjetër. Kur një qytetar mbetet pa përgjigje, mbetet pa zgjidhje, mbetet pa adresë për shkak të zinxhirit varësisë suaj, i cili nuk e përfill, dhe duhet të tundni dynjan njësoj sikur qytetarit ishte babai juaj, nëna juaj, vllai, motra juaj, djali juaj. Madje për këta të fundit s'keni pse tundni askënd, ndërsa për ata të tjerët duhet tundni gjithçka.